Jo, ka diçka që unë do doja të ndalesha pak. Te kjo viza ndarëse midis para viteve 90 dhe mbas viteve 90. Pse publiku, ku e fus veten dhe unë, jemi kaq të dashuruar me rolet tuaja të para viteve 90? A është vërtet njërë kjo? Apo? Kjo është vërtet dhe është masive. Po pse është kjo? Sepse në atë kohë, Kinemaja ishte një burim kryesor që binte në kontakt me publikun në një kohë që kishte dhe s'kishte shumë filmat huaj e para. E dyta, në filmat e asaj periudhe, për jashtë politizimin që ka një pjesë të tyre, po shumica kanë historinë, Kinemaja është histori. Dhe se i cilin nga ne, ndjen veten atje. E shikon në fitore, e shikon në përplasje, e shikon në disfat, e shikon në patriotizme. Njerëzit kanë një ndjenjë të çuditshme, si që kanë për atë dashurinë edhe për patriotizmin, të cilën nuk e deklarojnë, po e kanë së brendshmi. Dhe në ato filma kishte tema të tilla, që kanë mbetur ke publiku, janë shfaqur shumë herë. Ndërsa mbas 90-s ndodhi një shpërdorim i konceptit demokraci. Erdi sistemi demokratik, por nuk u kuptua si një sistem që ka vlerat e mëdha të alternativës mendimit, të konkurrencës prodhimit dhe të barazisë ligjore. Këto trija, ky trekënd i famshëm, nuk u zbatua tek ne dhe vazhdojmë të themi jemi në periudhën e tranzicionit. Po, 30. Pra, në fakt më shumë nuk ishte tranzicion, po ishte një anarshi. Anarshi e ligjëruar në administratë. Konfuzion. Në ende administrata shqiptare nuk ka konceptet bazë të ndërtimit të një shteti. Është një administrat që gjithmonë do anatemohet për abuzime, për përvetësime, për deformime. Dhe ne jemi lojtarë të gjithë. Sa do na zgjasi tranzicioni sipas teje? Edhe sa do na zgjasi kjo? Do zgjasi sepse ne na mungon edukata qytetare për të respektuar administratën. Jemi shteti i ri, i vonë në 1912, por deri atëre ishte atavizmi turkoshak otoman që ndërtoi bazat e ligjeve. Dhe ki parasysh nuk kanë qenë otomanët e emancipuar në Shqipëri. Ai i fundit i perandorisë që s'kishte mik, që ishte i keq, që ishte pianec, erdhi këtu dhe ai ndërtoi. Dhe ai ndërtoi Shqipërinë. Dhe për të larguar ajo është pak e vështirë. Ne që të gjithë jetojmë në klane, jetojmë në grupe, në mentalitete. Ende feudalizmi dhe komunizmi në Shqipëri është ngulitur. Që të vijë demokracia ka shpejt nuk mund të vijë. Vetëm tërmeti vjen papritur. I gjem ke të fsheta jashtë ekranit këto që sa po më the? Jo, asgjë. Ky libër është një libër memorialistik. Ka memorien time në gjatë jetës time mbi 50 vjet, ndër 50 artista janë kujtime. Në një farë mënyrë mund të them, është një album fotografik, por nuk e fotografike impresionet e mia. Kam punuar, po themi, me Manushin, dhe tregojnë diçka. Nuk kam kritika filmi, e kuptoj. Nuk ka letërsi, nuk ka ditar, ka thjesht impresionet të Mevlanit me bashkulltarët e tij. Po ka dhe një letër dashurie. Mund të quhet letër dashurie? Jo. Letër dashurie, jo, s'është dashurie, tregoj për Natashën, po s'është dashurie. Është një, kështu i them, e përmend diku edhe Natashën ose edhe vajzën, po libër memorialistik për bashkulltarët e mi. Se kjo e Natashës është shumë e bukur, se kujtohet gjithmonë ajo. 20 qindarka për të folur me ty, 30 qindarka për të ardhur tek ty, 50 qindarka për mos të ndarë në ty. Për dashuri. 50 qindarka mjaftojnë për dashuri. Është një vjersh në kohës studentore. Një poezi që vërtet ka jetuar mbi 50 vjet, ka jetuar gjatë. Qa qifti jeni, o zotë, qa lizeti. Ne jemi gjithë qiftet e tjerë, po ka rastisur që punojmë së bashku. E qartë, e qartë. Dhe kur punon së bashku, e kam thënë në njëherë tjetër, mos përzi dhe njërë, kur punon së bashku, shtohen grindjet, sherrët. Se ajo skenarisë e unë regjizor. Nuk më mjaftojnë mu ato sherrët i bënë shto qiftë. Shtohen edhe këto të profesion. Shtohen edhe këto. Kështu që po kam rreth 7-8 filma me Natashën dhe mund të them që ka qenë një gjë e bukur ky udhtim. Në fakt libri vjen për neve me një dedikim shumë special se thot përmes Manushit i uroj Top Channelit që solli liri në media shqiptare me Vlan Shani. Falenderojmë për këtë
dedikim bukur ta fusim në bibliotekën tonë. Galeri me Mevlan Shana, një falënderim shkon për Lazru E, dashurin ta Mevlani. Ora e rinuar Manush, po dihet se kush është ky që i kësaj rinie duan të sjell tek mua. Lazru E, mbjellje flokëve. Më bëri përshtypje. Me pak kurajë, për zotin. Se kisha pas për ballë, që kur kam gjën një herë, që ke sporti. Kur të shkoj tani edhe thash, ora t'ja themu këtë këtë. Çfarë ndryshimi ka? Nuk e kisha kuptuar këtë. Sa i madhi. Po jo, vërtet e ke. Ja, është rezultat i Lazru E. Pa mburkon nisim galeri. Ne unë kështë një paqartësi për origjinën tuaj, personalisht, pastaj duke u lumtuar pam që jeni me origjinë nga Mallakastra, nuk e di pse të lidhim shumë me fshatin e zonjës ne. Nga Korça, nga Pogradeci. Korç, po me këtë zonë të Shqipërisë. Po kam punuar shumë atje. Në fakt edhe për aktivitetin që keni profesional që keni pasur shumë. Kam punuar shumë dhe rri gjatë në Pogradeci. Po ju jeni një Mallakastriot i lindur, po një si e ma them aty dhe njëra të, se shembull. I thash, jam për nga origjina. Për nga origjina, Mallakastriot, i kultivuar në Patos, Patos dhe i verselitur në Tiranë. Në Tiranë. Kjo është një trekëndësi Bermudës të madhit me Vlan. Po kjo është një fotografi e parë. Se kisha thënë ndonjëherë, po tani dolën biset me ti. Ti artistë dalin gjërat. E nisim gjithmonë galerinë me disa foto të hershme të jetës tuaj. Po, ja keni vend keni kjo është vendosë, një foto. Është një foto që duhet të jemi në klasë të tretë ose në të katërt. Ditë ekskursioni dikund ku jetoni në Patos. E ke idenë në Patos, e ke idenë nga rruga nga Patosi për në Fier. Është një vend që bën ishte një kishë atje, kisha e mbyetit, edhe atje bënim kështu në kalamaj ekskursion piknik. Aty jemi. Ky është profesori, si quhet profesori këtu? Dionis Nito. Një burr i mirë, profesor gjeografisë. Na jepte gjeografi, po ishte kështu burr i ngrohtë. Kishte edhe të shoqen Aritin, pra aty mësuese. Mësuese. Po fillojmë sipër. Ai me shall, me i rregullti, me atë jelekur, me atë si ta them. Në krah sipër është me Vlani. Po, është me Vlani. Ngjitur me mua është Yzetini Sufi, shoku im i fëmirisë, shoku im i përjetshëm më i afërt, edhe sot fola në telefon. Tjetër është Strakosha, djali sipër, baj simpatiku. Djali tjetër në fund fare është nga ishte përmetar me mbiemrin Dano, Rolan Dano, profesori, dhe ky i fundit është Edmond Maksuti, që sot prej qysh nga jo para 90-s vazhdon të jetë në Itali. Si kujton këtë familjen në Patos? Ishte qytet, Patosi është qytet konglomerat i sajuar. Ne të gjithë jemi të zbritur në Patos, qytet naftëtarsh. Prej naftës, po. Nafta ka filluar herët atje që me anglezët, vllai im ka punuar në ato puse, vllai i madh që s'është më. Pastaj nga 49-ta kur fillon edhe merr, si të thuash, një tjetër zhvillim qytetit. Në atë kohë vi edhe un. Po. Ka historira, kishte në deri në 49-të bile kemi vajtur në shtëpitë e Jugosllave, ikën Jugosllavët. Ishin specialistë, ikën ata dhe un atje kam qenë. Pastaj më vonë erdhën rusët.